Almir Kryesiu, pasimi te Gripshi. E nxori skuadrën e tij nga një situatë vështirë. Nazmi Gripshi në frymën e fundit i asiguroi një pik Ballkanit. Me anë të golit të tij, ekipi nga Suareka mbeti lider në Albi Super League. Ballkani e Drita zhvilluan shfaqje të bukur për futbollin kosovar duke barazuar 2-2. Fillimisht e përsinë morën Gjilanasit pas golit të Blerim Krasniqit. Ballkani barazoi në 1-1 pasi Gentrit Halili realizoi me kokë. Drita u duk që do të rrëmbej të treja pikët kur Encar Huruglica shënoi këtë gol të bukur. Me gjithatë, barazimi e mban Dritën 2 pikë prapa Ballkanit, 6-0 para fundit të kampionatit. E fitues nuk pati në ballafaqimin Gjilani Feronikeli 74. Fillimisht ishin skifterët që morën avantazhin në shtëpi pas golit të Senad Jarovic. Ekipi nga Drenazi barazoi që në pjesën e parë me anë të Abdul Zungrana. E nga një pike ndan edhe Liria e Dugagjini, ndeshja në Prizren u mbyll 0-0. Lirin tani më as matematika nuk e mba në loj, pasi zyrtarisht Prizrenasit janë ekipi parë që largohen në ligën e parë.